Çka kishe pos me pyet diçka pa bluk i nit. Ai po lçive si si. Do pranoje një nusë si unë. Hë? Një nusë si unë do ta pranoje. Allohi. Shëd ju. Po në herë kështu e re, po do me thonë. Ju nusë për ty. Po për si re. Për si re, po për si re. A të pëlqej për shambull hizmeti, a të pranan që shtë më të apoj hizmeti një va? Po, po, jo, po vishë që qërës mi kishë qitë kohë. Që që qërë? A për që që i përpora ka pos njës? Të ka këshyrë të në tropë, të ka këshyrë kohën? Po, e ka këshyrë. O do të riva me këshyrë. Ma ka qitë pa shqyrë, ma ka qitë riva. Ja qësë tani? E, kur do mi qitë, më kom mërë shqyrë të ashtë. Pani, shkoni i vajmer shqyrën të abje? Jo, mërë, a? Jo, mërë, shfaru kryt ashtë. Ose që u ta mërë durën, që shdush? Jo, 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 a? Nëse dhe dhe po i va shfare e është, mund më që me të ta mërë durën t'yje, për shumë. Ani, në qëtë për ta, ani, ani, jo. Unë të përqurën, a, jo. Jo. A njëra për rritë haqë. He, babljaka, për të pëlqenë që shpi merë dure. Po, po, po. Po, po, qef më t'hinë hoj, më t'hinë qef. Qështu, konë, ja. Se si ditë, bëmë vakia ti e kismet i soj. Kuj ditë, ndoshta? O, kismet na i djollë, na i dishka, ha? Po, mërë pa i djollë, i thama, a ma më shollën tonë. Kure po, djollë, i thama, më shollën e ka biqin. Se po, e po, i vën, ha?